Një ditë pas protestës, Komisioni Përkohshëm i Rithemelimit ka shkuar në selin e Partisë Demokratike duke shprehur mbështetjen për protestuesit dhe duke dënuar dhunën e Lulzim Bashës me mercenaret e tij dhe policisë së shtetit që ka ndërhyrë pas kërkesës së Bashës. Sipas Berishës, Revolucioni i Demokratëve nuk do të ndalet deri në konsolidimin e pluralizmit në Shqipëri. Proteste e rrallës i siguroi demokratët demokratë se do mbahet. Por gjithçka do të jetë në funksion të interesit tyre dhe kur të gjykohet koha më përshtatshme. Kjo është selia e Partisë Demokratike. Ata të cilët, edhe këtu e kam më të gjerë, mendojnë se ose pranojnë për kryetar të Partisë Demokratike, kryetarin e emruar nga Edi Rama me policë, kryetarin e emruar me policë nga Edi Rama, bëj një akt destabilizuar ndaj Shqipërisë. Duke sjellë 10 mesazhe të demokratëve, Sali Berisha shprehur se sot Lulzim Basha është në armiqësi me çdo familje demokrate pas akteve të dhunës dhe helmimit me gaz lotësjellës. Lulzim Basha është sot në armiqësi të plotë dhe totale me të gjithë antarësinë, familjet e antarëve të Partisë Demokratike, me të vdekur dhe të gjallë të kësaj partie. Le të ndryhet sa të dojë. Ka ndërtuar mram gjerë në mëngjes, duke bërë listat e demokratëve që kërkonte të arrestohej. Akt kolaboracionizmi i turpshëm dhe kriminal. Me aktet e dhunës ndaj antarësisë, ka deklaruar Berisha, Basha është murosur në muret e kryeministrisë duke shënuar fundin e tij politik. Tani mund të themi që nuk ka më shqiptar, demokrat, socialist, pa parti, që nuk e ka të qartë se Edi Rama faktikisht ka një zyrë në kryeministri dhe mjerisht gjersa ta çlirojmë edhe një zyrë në këtë seli. Nuk ka më qytetar shqiptar që nuk e ka të qartë se Lulzim Basha në mënyrë përfundimtare është murosur në muret e kryeministrisë gjersa ta shirojmë edhe atë nga Edi Rama. Sa i përket akuzave për dhunën nga protestuesit, Berisha ka sjellë si shembull se asnjë mbështetës i Bashës apo efektiv policie nuk është lënduar gjatë protestës. Asnjë viktim nuk mund të kishte. A pat ju njëri të armatosur në ata 10 mijëra njerëz kund, në mënyrë kategorike asnjë. As kishte, as mund kishte. As na i punojnë, sa ta e në punojnë së Partisë Demokratike. Ata e në deputet Partisë Demokratike, ata që ishe dhe i përgëzoj të gjitha ata deputet të forcës son politike që refuzuan skenarin kurth të Lulzim Bravës që për të shptuar zyren e ti kërkon të ti përdor të ata mish për top. O të bëj një pyetje tjetër, të bëj një pyetje shqiptarve. Ka njëri të gërvishtur nga pala kundërshtare? A mund ta thoni pak? Ka një antar kryesi i cili u nxorr me forcë nga protestuesit. Prit, lutem një minut. Po flas të gërvishtur. Pati u njëri të gërvishtur nga pala kundërshtare? Asnjë.